do t'i përmendi disa gjëra, e mendoj se çdo njeri ka për të kuptuar se ku është përparësia. Unë e di se në të kaluarën, kur them e di, jo se e kam provuar vetë mirë, po prej miqve, dashamirëve, familjarëve që kanë studiuar në vendin tonë këtu, për shembull, një sfidë shumë e madhe ka qenë mungesa e literaturës në të kaluarën. Edhe dashtë për shembull një libër që e ka pas një student, atë ta fotokopjojnë ose të shërbejnë me te, domethënë me dhjetra student. Ndoshta sot ndodh prapë e njëjta gjë. Megjithatë, përparimi teknologjik e ka hap një dritare shumë interesante. Për arsye se e merr një tablet, edhe nëpërmjet internetit ti i ke komplet bibliotekën e ke në xhep ose në çantë. Domethënë komplet bibliotekën, edhe ti ke mundësi kudo që të shkosh të kesh çastin literaturë, pa pat nevojë që të bardhësh vëllime të mëdha edhe të rënda të librave. Kjo është një përparësi shumë e madhe. Pastaj mundësitë e komunikimit, mundësitë e arritjes deri te informata, mundësitë e verifikimit të gjanave, kështu me radhë, mendoj se janë shumë më të mëdha sot. Megjithatë, ky përparim, më duhet ta them edhe këtë, ka prodhu në një mas, ka prodhu pak dembeli, ka prodhu pak përtaci, për arsye se në të kaluarën njerëzit kanë qenë më të zellshëm edhe në një farë mënyrë i kanë marrë gjanat më seriozisht, ndoshta edhe për shkak se e kanë pasur më vështirë, edhe janë përveç punës me seriozitet më të madh. Ndërsa njeriu sa herë mendon që një sfidë është e lehtë, ai në një farë mënyrë edhe e neglizhon atë, sillet me shpërfillje ndaj sfidës edhe vështirësisë, edhe këtu pastaj rrezikon do të thotë që edhe të mos ia dalë, atë i kaloj atë sfidë, sikurse rrëfehet ai rrëfimi i garës në mes lepurit edhe breshkës, ku thuhet se lepuri i cili ishte shumë fish më i shpejt se breshka, ka thonë, hajtë se ditëmërina jone e bëj një sy gjumë, mirë po duke e bërë sy gjumë, breshka kam rikthi, s'ka dalë gjumi akoma. Edhe ka mbetë, do të thotë, i pa avancuar.